Tema e paralajmëruar muslimani në kohë të fitness është një temë aktuale ku njerëzit hasin në fitness të shumta dhe mundohen me gjetë rrugdalje si të shpëtojnë nga këto fitness. Walillahi alhamd, Allahu na ka udhëzu, thash na ka dhënë këtë Kur'an, e cila është platforma më e mirë, ti bjanën li kulli shej, sharuz i çdo sendit. Ky Kur'an Allahu e ka zbrit që nuk ka mangësi dhe nuk i del afati fjalëve të Allahut, por as fjalëve të pejgamberit. Prandaj nuk ka smundje që nuk ka shërim. Edhe kjo është një smundje e madhe, fitnja në mesin e njerëzve, në veçanti fitnja në mesin e muslimanëve. Allahu i madh thot në Kur'anin famullart: وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Keni frik Allahun, keni frik Zotin tuaj nga fitnja e cila nuk i godet vetëm ata që kanë bërë padrejtësi, por i godet edhe njerëz të mirë. Hadithi tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: لا يأتي عليكم زمان إلا الذي بعده شر. بس مية është edhe prej shenjave të kiametit ku do të vinë kohë në më të vështira, ku do të shtohet zullumi dhe padrejtësia, ku do të ketë fitne të shumta. E thot, ta dini, derisa ta takoni Allahun e juaj, do të paraqiten në të fitne dhe musibete. Prej shenjave tjera që ne nuk kthehemi ka jeta Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kthehemi jemi të shku nga dita e kiametit. E prej shenjave të kiametit është ngritja e dijes, zbritja e xhehlit ose përforcimi i xhehlit në mesin e njerëzve. Dhe kur njerëzit do të shtohet vrasja ose do të derdhet gjaku i njerëzve. A nuk është sot se mungon dija në mesin e besimtarëve? A nuk është sot se derë dhe gjaku i njerëzve? A thu hoxh, cilët janë porosit nga Kurani dhe Sunneti, si të mbrohemi nga këto fitne? Do të mundohem disa pika mi përmend. E para është kush don të mbrohet nga fitne? Me marrë vesh natyrën e kësaj bote, se kjo bot vazhdimisht ka fitne. E i besimtari duhet me shtu dijen, me marrë vesh natyrën e kësaj jete, me marrë vesh librin e Allahut, me marrë vesh qëllimin pse është i krijuar dhe se si duhet t'i shmanget sprovave dhe telasheve dhe fitneve që i servohen atij. Prandaj dija e mirëfillt në dinin e Allahut subhanahu wa taala e ban njeriu që ai të ruhet nga kurthat e mëdhaja të shejtanit dhe të bashkëpunëtorëve të shejtanit, që ai të largohet nga fitnet e mëdhaja. Do të çelësi i parë, kushdo të mbrohet nga fitnja është i kthehet fjalëve të Allahut subhanahu wa taala dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, ai që e ruan njeriu, kush është? Është Allahu. Allahu kanë ruan, ai që e ruan fenë e Zotit. Prandaj, ai që e ruan fenë Allahut, ai që rrin xhami, ai që është i lidhur për litarin e Allahut, ai që i përulet Zotit vazhdimisht, Allahu do ta mbron atë nga fitnet. Largimi nga Kurani dhe Sunneti, largimi nga dija e mirëfillt për me marrë vesh natyrën e kësaj bote, është prej sebepeve që njeriu devion dhe bjen në kurthat e fitnes të mëdha që i servohen atij. Prandaj, e dyta me radhë është lutja atë që ka të mbron, ai është Allahu i Madh. Ka bërë dua të pejgambert, Muhammed Mustafaja, Adem alayhis salam, e gjithë pejgambert e Allahut. E një prej duave të Yunus alayhis salamit në barkun e peshkit ka thënë: Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ai që Allahu ja pranoi lutjet e atij, se njerëzit janë gjunaqtar, e më i miri prej tyre është ai që kërkon falje dhe istighfar, ai që kërkon ndihmë nga i Madhi Allah. Udhëzimi është në duart e Allahut. Prandaj kërkon mbrojtje nga fitnet që të servohen ty nga i Madhi Allah, se ai është ai i cili të mbron ty. Rabbana la tuzigh qulubana, o Zot, ti drejtoj zemrat tona pasi ishin të shtremta, drejtoj zemrat tona. Kjo është dua nga fjalët e Allahut në Kur'an. Prandaj muslimani i cili don të mbrohet prej fitneve,
E para ishte që ta merr vesh natyrën se kjo dynja është me sprova dhe me fitne, dhe e dyta t'i bën dua Allahut subhanahu wa ta'ala. Pika e tretë që është shumë rëndësi, kush don të mbrohet nga fitnet, duhet me qenë, e para është me qenë mirësjellshëm, e dyta me qenë i matur, edhe e treta me qenë durimtar. Për i zatë Zotit, kush ishte për rreth Muhammed Mustafa në kohën kur jetoj të kaj? Ishte Ebu Gjehli, ishin zulum qartë, qka i banë në zulum për nga mberit sallallahu alaihi wasallam. Me qka umbrojt Muhammed Mustafaja? Umbrojt me ahlakun, me sjellin e mirë të ti. A i umbrojt me maturin që kishte pejgamberi Allahut. A i umbrojt me durimin që kishte Muhammed Mustafaja. Prandaj njeriu më durimtar ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njeriu më i matur ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Njeriu që ka pas sjellje më shumti, më të mirë, ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër pranishëm, kush don të mbrohet nga fitnja, musliman e musjell keq nuk shkon, musliman e zullumqar nuk shkon, musliman e traftar nuk shkon, muslimani duhet me pas sjellje të mirë, muslimani duhet me qeni matër, me matë veprën që e ban, me matë fjallën që e fol, me vazhdoj shmëri. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu që ka pas moralin më të lartë, a i ka qenë rëneki jonë, e ne duhet me ndjek atë vazhdimisht që të mbrohemi nga fitnet që na servohen neve. Më ka një mirësjellshëm, dhe në të kundërtën, kur njeriu e humbë mirësjellin e ti, kur njeriu është i hidhëruar. Pse? Se largohet për i badetit, largohet për i dhikrut, për i dhikrit. Pra ndë njeriu cili ban dhikr, njeriu cili me rabdes, njeriu që i ban i badet Allahut, a i nuk hidhërohet. Hidhërohet vetëm me një arsye, kur a i i shkelen vijat e kuqe të dinit Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi nuk është skuq asnjëherë, përveç se kur ka qenë pyetje feja Allahut. Sot muslimant i nxehet gjaku, fytyra i skuqet kur? Kur ati i prek në çka? E rëndon me një fjalë, e ke prek në dynja, ose e ke nënçmu me ndonjë fjalë. Atëherë nervozohet më shumë. Nuk nervozohet në nderë, nuk nervozohet në fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj, muslimani nuk duhet më hidhru me vllaun e ti, në veçanti me kërkan, po në veçanti me muslimanin i cilë ka thonë shahadetin. Duhet me pas mirë sjellje, me pas sjellje të mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve vjen një njeri musafir te ai, ishte me gruan e tij në shtëpinë e tij dhe thot: sa njeri i keq është ky. Kur hini mrenda i tha Hazreti Aishës: përgatit ushqim se kemi musafir. O pejgamberi i Zotit, i bani shumë hizmet. I tha, ti tha e sa njëri i keq, e usile shumë mirë. Qka tha? A i ka hije pejgamberit Allahut musjel keq me njerëzit? Prandaj muslimani duhet musjel mirë vazhdimisht. Mirësjellja është davet në veti, është që ti i largohesh fitneve dhe i bash urnek për besimtarët tjerë. Prandaj muslimani ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se mirësjellja zbukuron çdo send. Zbukuron çdo send dhe vazhdimisht mirësjellja e besimtarit është rezultat pozitiv që atë e ngrit në dynjë dhe në ahiret dhe e mbron nga kurthat që i servohen atij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: merr atë që të zbukuron dhe që është më e mirë për ty, e mos e merr ajo që është e shëmtuar dhe që të shëmton ty, e ata të nxjerr nga fjala dhe puna e jote. Do thotë njeriu, do të më marr atë që është më e mirë, edhe fjalë edhe vepër më kanë më marr, e mos merron kurthat që ai dekoncentrohet ose del prej kolosekit të tij. Një ashtu kanë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i ka thonë sahabijut Esja Abdul Qais, i ka thonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: ti i posedon dy cilësi të cilat i don Allahu subhanahu wa taala, thotë: e ke durimin dhe e ke maturien. Prandaj kush don të ruhet kurthave sot në këtë shekull ku fitnet vazhdimisht shtohen, duhet me shtu durimin në shpirtin e tij. O vëllezër, ky din është dy elemente, është falënderim dhe është durim. Ai që s'ka durim nuk mund mu kanë edhe fetar.
Ai që s'ka durim bjen në kurthat e iblisit dhe kurthat e fitnëve të mëdha që i servohen. Prandaj kodi që çdo punë që e bën njeriu shpërblehet me sevapë, një me 10, një me 100, me 700, ndërsa ndërsa durimi që njeriu është durimtar, thotë i madhi Allah, inna ma yuwaffas sabirun ajrun bighayri hisab, Allahu ka përgatitur shpërblim të veçantë me sa sevapë, pa numër për ata që bën durim për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pika e dytë me radhë që njeriu duhet të mbrohet, ose e treta me radhë që duhet të mbrohet nga fitnet është se prej parimeve gjatë provave dhe fitneve është me pas argumente ose mi perceptu sendet, mos mungut me marr hap, mos mundu me gjiku me njëherë, filani mirë, filani keq, pa i analizu detajet. Prandaj, një prej fitneve është se njeriu jeton me paragjykime dhe me fjalë, e ka marr pi dikujt, dhe çka? Thot filani mirë, filani keq. E shiqon me një gest mundohet me vënë në kandar. Muslimani nuk guxon me gjyku, përgjithsa nuk e analizon dhe ka argumente të shumta se filani është kështu, filani është. Tek e fundit, ti duhesh me çuçu vetën tënde, me kontrollu gjuhën tënde, me kontrollu mendjen tënde, me kontrollu veprën tënde. Kjo është mbrojtje e fitnes. Kushërun gjuhën, kushërun synin, kushërun zemrën, kushërun trupin e vet. Prej harameve dhe mirët me vetvete duke madhnuar Allahun, kjo është mbrojtja kryesore për besimtarin që duhet të ruhet. Fa aftu bi ghayri ilmin fa dallu wa dallu. Ka disa që japin fetva, në dynjat me dhon fetva për dynja, diçka me dhon ndonjë përgjegje, ban vakia për zin hesapet njerëzve. E me dhon fetva në dinin e Allahut pa argumente, ban fitne të mëdha. Prandaj njeriu duhet me pas kujdes, në atë që e servon, në atë që e vepron, mu kanë me rend dhe me vend. Fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 13 vjet në çka ka thirr? Ka thirr vetëm në një send, në besim në Allahun. Me marr vesh shahadetin, me marr vesh shartet e shahadetit. E kur i kanë marr vesh, pastaj kanë hes përpara. Meselet nuk mësohen te prap, mësohen te marr. Mësohen besimi, mësohen rregullat fetare, mësohet namazi. E pastaj del në mesele tjera. E jo ti të mësosh mesele që ndoshta nuk do të pyetesh para Allahut subhanahu wa taala dhe të fillosh të gjykojsh njerëzit. Element tjetër që e mbron njeriu nga fitnja është shumë e rëndësi që besimtari të jetë i drejtë. Prandaj mos me pasu epshin, unë e njoh filanin dhe çka t'ja mbaj anën filanit. Jo, thot Allah në Kur'an, inna Allah ya'muru bil adl. Allahu urdhëron në drejtësi. Besimtari do të më qenë vazhdimisht i drejt. A mund me thonë dikush që pejgamberi ka qenë i shtrëmt, ose Abu Bekri, ose Omeri, ose Uthmani? Jo. Ata kanë qenë njerëz të më të drejt me argumente të shumta që i ka mbrojt Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, me qenë i mbrojtur për fitneve, do të jesh i drejt. Mos ta pasosh epshin tënd. Ata që e mbrojnë vetveten dhe epshin e tyre, nuk e pasojnë epshin, ata janë të mbrojtur nga kush? Nga fitnet. Prandaj, ata që e pasojnë epshin janë të humbur dhe binë në kurthat e shejtanit dhe bashkëpunëtorëve të shejtanit. Nëse ai është i lirë, është i drejtë, ai Allahu Azza wa Jall e mbron dhe jep bereqet në jetën e tij. Element tjetër për të mbrojtur nga fitnet është ajeti Kuranit, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku. Dhe kapni për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Bile, kjo është fitnja më e madhe që e servojnë jehudët, e servojnë munafikët, e servojnë ata që nuk e dojnë Allahun dhe pejgamberin. Ata janë që mundohen vazhdimisht mi përça mesele, mi përça zemrat e muslimanëve. O vëllezër, bereqet është në ajet, në vazhdim të ajetit Allahu e përmen, wadhkuru ni'ma, përkujtoni begatit kur ju ishit armiqtë të mëdhajnë mes jush, të allafe bejnë e kulubikum, Allahi ja u lidhi zemrat juve. Për në fillim thëtë Allahu, kapuni për litarin e Allahut dhe mësu për qaj. Përndaj, kush don të ruhet prej fitneve të këti shekulli dhe të telasheve të mëdhaja, është që të kapët për litarin e Allahut. Kush është litar, është Kurani dhe Sunneti. Vola të farreku, e minëherë pas, është dhe mosu për qajin. Pse? Bashkimi banë fuqien. Pejgamberi Allah, 13 vjet i ka thirrë në besim njerëzit. E pastaj çka ka bë? Hapin e parë që e ka marrë, i ka lidhë zemrat e muslimanve. I ka lidhë ata që 300 vjet kanë pas armicin mesin e tyre. Po me çka ja u ka lidhë? Ja u ka lidhë me vota në përmjet partive? Ja u ka lidhë me dynja, me paketat të dhuratave? Jo, ja u ka lidhë me një sen që ka është me e shtrejt. Ja u ka lidhë me shahadet. Ja u ka lidhë me Kur'an, ja u ka lidhë me Sunnet, ja u ka lidhë me marrëdhësh për shkak janë të krijuar,
për çka jetojnë dhe për çka duhet me vdek. Prandaj, ne nuk duhet, vëllai i nderuar, shpesh herë hoxh thot, filani ka bën një punë, 99 mesele ti pajton me vllahun tan. Me një mesele ke ra një ihtilaf. S'me praktikoj ka një sunnet. Edhe çka duhet me bën tash, me qit pijamie, duhet me nda vllazni llokin tan, 99 elemente po pajton ti në mesele, një kible, një kuran, një sunnet, njëtat reqatet, njëtat farze i falë. E çka duhet me da? Me largu vllahun tan? 99 pikat mira, njët keqe, tash dush me largu ata prej rrethit tan? Jo, ti që e donë Allahun dhe pengamberin, ti dush me dash vllahun tan, me këshilu vllahun tan, dhe mësë mu largu se ata që duhen për Allah, kanë me hinën hije në Allahut. Në atë dit, kur nuk ka me pas hije tjetër, njëriu duhet për Allah dhe urrehet për Allah. Dikush urrehet për Allah. Urrehet ai cili nuk vjen xhami, urrehet ai cili ban shirk Allahut, urrehet ai cili i ban zullum muslimanëve. Amë jo dikush i cili nuk e ka praktikuar një sunet. Po nëse nuk e ka praktikuar po edhe një farz, nëse nuk e ka praktikuar ti me fjalët e tua të mira, me sjelljen tënde të mirë, afroje vllahun tënd. O vllaz i dashur. Letosh me shajt njeriu. Letosh me nënçmu njerion, letosh me poshtërsu njerion. Aran është sot mi thonë një fjallë të mirë. E dinu nësi hadini është këshilë, mi a thonë një këshilë të mirë. Aran është mi ndimu ati që ka nevoj për ndimën të ndë. Aran është smutin me shnosh. Devijumin mi thonë, ej, knena i ki udhën, jo ka Vatikani, ka kibla këtheoj. Kjo është obligimi. Jo i haxalar dhe i gjithdo kujna. Muslimani du të me pas kujdes. Po flas, në veçantim këtë kohë ku dyrët e fitness janë shumë të mëdha. Hoxha, mundi me fol çka është fitne? Çdo sen që të largon prej fesë Allahut është fitne. Dynjaja është fitne, gruaja është fitne, ti që e pason ne epshin haramin. Ajo ka qenë fitnja e Bani Israilve, është fitnja deri në ditën e Kiametit. Fitnja është me shku me një vend ku pihet alkool, ku bëhet zina, ku ka haram, e ti ku përmendet Allahu, ka fitnë këtu? Prandaj ti që e don Allahun dhe pejgamberin, kujdesu për vendin tënd. Kujdesu për vendin që rrin. Prandaj e nuhliku wa fina salihun. A keni më shkatrua pejgamberi Allahut i tha Hazret Aisha Muhammed Mustafas, tha po kur shtohet zullumi. Prandaj ti mos rri aty ku ka zullum. A keni pa katastrofat më të mëdha para një vitet e dy? Ku ndodhin? Aty ku ka rrezillëk, aty ku ka shirk, aty ku ka kufër më së shumti. Allahu zbret dënimin, azapin, pindy një, aty ku njerëzit i shkelin vijat e kuqe. Tilke hududullah, aten kufit e Allahut. E mos i shkelni. Vë më njëte ilaha vë rasulet. Ata që renderojnë Allahut dhe pengamerin, ju të khilhu gjennatin të gjirimin të ahtja në nëhardu të hinë në gjennetet Allahut, të cilën rrjedhin lumejt. Ndërsa ata që bojnë mëkat dhe i shkelin, e të adda hududahu, i te i kalojnë, i shkelin kufit e Allahut, qka bojnë? Allahu ka përgatitur gjehenem, Allahu na mbrojt nga zjarri i gjehenemit. Thot Allahu në Kur'an, "Waltakum minkum umma yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil-ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Letjet një grup që thirrin punë të mirë dhe largojnë nga veprat e këqija. Për më mbrojt nga fitnet, duhet vazhdimisht mi thirr njerëzit në punë të mira dhe mi largojnë nga veprat e këqija. "Wa la takunu kalladhina tafarraqu wahtalafu." Dhe mos u bani sikur ata që u përçan, u bën cop me kashore, dhe ata që polemizojnë vazhdimisht kishin mos marrveshje mesin e tyre, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Pas ju jerdh juve sharimi, ju jerdh haku, ju jerdh Kurani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa lahum adhabun adhim. Sa Allahu ka përgatitur ndëshkim dënim të madh. Mos u përçaj, bashkoju, lidhe zemrën tënde se bashkimi ban fuqin. Kan thon disa prej dietarëve për një jahudi më e rëndësishme është mi përçaj dy musliman se sa më ndreq 100 ndërtesa të mëdha. Muslimani për 2 dinare shet vllahun e vet, për një pllant mëjes e shet vllahun e vet, për një votë ndoshta edhe e vret vllahun e vet. Pse? Pse s'ka dije? Pse? Se s'ka marrë vesh meselen e jetës. Pse? Se ai nuk e mbron dhe nuk është ka për litarin e Allahut, është ka për litarin e shejtanit. Ai është bën çiragji i shejtanit. Ai kokën e tij ka dhënë me çira dhe ai e hec, ka don ai e çon. وَأَمَّا مَنْ خَافَ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى أي çka frik Allahun e ndal nefsin e vet nuk i bën zullum të tjerit. Elusmi Allahun që musliman ti bashkon të kapin politarin e Allahut dhe ti kthehemi sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për mësme gjatë më shumë fjala dhe vepra donë rend dhe vend. Prandaj pse bëpëve është se njeriu i cili don mi thirr njerëzit
ose në mëxhlis, ose në xhami, ose dikun ku është, duhet mirënit fjalët dhe punët. Pejgamberi Allahu te përmendëm 13 vjet ka thënë iman. Pastaj ka thënë meselë të tjera. Prandaj ti që ke problem me namaz, mos shko te meselet e fundit të ihtilafit. Ktheju namazit, se namazi është ajo e cila të largon nga fitnet. Hoq qysh, se thot Allahu inna salata tanha anil fahsha, namazi largon njeriu nga veprat e këqija. Namazi namazi është garant që të mbron. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatin khashi'un. Namazi është ajo që do të pyetësh ditën e kiametit. Pa namaz, a mbrohet njeriu prej fitneve? Jo. Namazi të mbrojë ka njeriu prej fitneve. Prandaj ti që ke problem, që bjen kurtha të shejtanit në fitne të ndryshëm, kthejo namazit, edhe rëniti fjalë dhe veprat ata që kanë vënë vlerë më të mëdha, duke filluar prej farzëve dhe vaxhipeve. Elusmi Allahun subhanahu wa ta'ala që besimtarët Allahu t'ja u ban nasip me pa hakin hak dhe me ndjekate, me pa batilin, pa vërtetin si të pa vërtetin dhe mu largun nga jo. Elusmi Allahun azza wa jall që zemra tona t'i bashkon. Allahu neve t'na mëshiron, gjunahet na fal neve dhe kudo që t'jenë muslimant. Elusmi Allahun që për gjitha fitneve Allahu t'na mbron, për gjitha kurthave që i shofim dhe nuk i shofim. Allahun elusim që për fundimin e kësaj na ban nasip të jetojna si musliman dhe dalim nga kjo botë si musliman. E kullu kalli hadha wa akhiru dawana në alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu është urlet i gjërusim për kofshima të nëjdan, për këta disponen atmosfera, e kisha lut hapis gjemajin të na e këndon një ilahije. A të shirojnë? Mirëvarë të dhjo? Ja, tamam, këshira sa atin një vetë. Zotit lut, jo dhe beson, rogës ti mos ju largon, rëshqit jetë nuk kam, la ilahe illallah, ja hëla, do të na mundoni lahira të
إن شاء الله ماسي تكرية إجروسي جيت مرار لدينا كتيما طول التوقيت الشم الشم رأس عديوس تتنام تشتغل إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تندروار هجالار تبانشم نكتبيم تندروار جماعت Allahun Celle Şanuhu efendirim, atë e madhërim dhe për ti ndim dhe falje kërkojm. Allahun Celle Şanuhu efendirim për begatit e tia të shumëta dhe të panumërta me të cilat Allahu Dhul Gjelal vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot që meriton të adhurohet me të drejtë veç Allahu Dhul Gjelal, i cili është një par i val dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selame qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pasur të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe me gjithë ata që sinqerisht ecin hapave të tyre deri në ditën e kiametit. Pas falëndrimeve që i drejtojmë drejt Allahut Dhul Gjelal, që kemi nevojë na vazhdimisht ta shprehim mirënjohjen dhe falëndrimin tonë ndaj tij, padyshim që falëndrojmë të gjithë ata që ishin iniciator të këtij takimit, këshillin e xhamis, imamin dhe hatibin e xhamis, po gjithashtu edhe juve që keni nda kohë dhe keni ardhë për të freskuar zemrat tuaja, ashtu si kurse njeriu e shfizon në vikendin për të freskuar trupin e ti. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, ma shtema kaumun fi bejtin min bujutillah, jetlune kitab Allah, wa jetedarësunahu fi ma bejnahum, illa haffet humul melaike, wa gashje humul rahme, wa dhekere humullahu fi men indah. Gjëja që grumblohen njerëzit në një shtëpi për shtëpijave të Allahut, për të lexuar Kur'anin, librin e Allahut, dhe për të studiuar atë me vete, atë grumbull të njerëzve e rrethojnë melaqet, atë grumbull të njerëzve ka plën rahmeti Allahut,
mbi atë grup të njerëzve bie qetësia nga Allahu. Dhe me këtë grup njerëzish mburët dhe kënohet Allahu Dhul Gjelal para melaqeve që i ka tek madhnia e tij subhanahu wa taala. Pra shikoni të gjithë ju të nderuar vëllezër, me këtë angazhim, me këtë lodhje, me këtë ecje, shikoni se çka keni fitu. Keni fitu rahmetin e Allahut. Keni fitu e pranin e melaqeve. Keni fitu e zbritjen e qetësis nga Allahu në zemrë dhe mendjet tona. Dhe keni fitu një lavdat që va jep Allahu Dhul Gjelal. Lavdat jo para njerëzve, jo para krijesave, po lavdat para melaqeve që janë krijesa që nuk bëjnë gabim dhe nuk i thejnë urdhat Allahu Dhul Gjelal. Andaj, pa dyshim se prania juaj në këtë tubim e ka zbukuru tubimin dhe e lusim Allahun fuqiplot, ashtu si kurse imami nderuar u lutë për ne, edhe na e lusim Allahun që t'i shpërblen ata këshillin e xhamis në kokë me imamin dhe hatibin e tyre dhe juve të nderuar xhamat për çdo hap që keni bërë dhe për kohën që keni dha për të utakuar së bashku, për të madhnuar Allahun, për të mësuar diçka nga feja Allahut dhe për të qetësuar dhe zbutur zemrën tonë me ajetet që lexohen nga Kur'ani dhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po të ishte kitubim, po të ishte kitubim në vendet tona, dhe të gëzoheshim. Sepse është tubim i khejrit dhe interesi ose interesimi njerëzve i madh dhe i mirë. Mirë po, kur ndodh kitubim në këto vende, na edhe njëherë ma shumë gëzohemi. Edhe njëherë ma shumë në zgjerohet gjoksi, edhe njëherë ma shumë në mbushet mendja, se ata që ka thonë Allahu është e vërtet, se kjo din, se kjo fe, sa do që zgjatë, sa do që shkon, sa do që i bëhet trysni, dhe sa do që i nxjerrin probleme për para, ajo do të vazhdon, do të ecë, do të shtohet, do të forcohet me lejen e ndihmën Allahu Dhul Gjelal. Andaj, fitnet janë një penges në këtë ecuri, në këtë udhtim. Trazirat, mos marveshet, telashet, vështirësit, presionet, keq kuptimet, janë një pengesë. Dhe qëllimi i këtij takimi dhe kësaj teme dhe këtij ligjërimi dhe këtij muhabeti është që popullin ton, i cili është duke u kthyer nga feja e Allahut, sidomos të rit ton, të ndihmojmë që mos të binë në kurthet dhe mos të zënë kama në pengesat që dikush i nxjerr përpara në këtë udhë. Dhe thot, ky muhabet bëhet nga dhimbja që kemi për muslimanët, për dashurinë që kemi për muslimanët. Mundohemi të luajmë rolin e atij që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-ra'idu la yukadhibu ahlahu." Vëzhguesi nuk e tradhton popullin e vet. Çka do të thonë kjo? Se çdo grup e ka nga njëri që shkon edhe vëzhgon terenin dhe tregon dhe shef se a vin armiqt për me jusulmua apo jo, edhe i sjedh lajmet e sakta dhe koordinatat e sakta për të mbrojt apo për më të përqendru atje nëse s'ka sulm nga armiku. Para mendoni nëse vëzhguesi e trafton popullin e vet, çka do të ndodh me atë popull? Shkatrimi atij populli. Sa i nuk lëviz, nuk përgatitet, nuk mbrohet, e befason armiku dhe e shkatron atë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për vete ka thonë se un jam ky vëzhguesi që u paralajmëroi juve se çka ka më ju ndodh që të ruheni prej tyre. Pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush e ka këtë rol dhe këtë detyrë? E kanë ulemat dhe kanë hoxhallart. Që t'ju aqelin sytë besimtarve muslimanve, që t'i shojnë si duhet gjërat e mos bijen to. Sepse ulemat për para kanë thonë se nuk jemi në atë parë që balafaqojmi me fitne, me telashe, me trazira, me vështirësi. Se këtë këto sinonime që i përdori, i japin kuptimin fjales fitne.
telash, vështirësi, trazir, presion, mos marveshe, keq interpretim, ketë këto, e kanë kuptimin e fjallës fitne. Largimin nga feja Allahut e ka kuptimin e fjallës fitne. Andaj përdori vazhdimisht i sinonime. Dhe edhe për para, ka patur si telashe të këmuslimant. Mirë për ka patur ulema që ua kanë qelë fytë muslimanve dhe elmundu të i paksejnë pasojat negative nga këto telashe dhe nga këto fitne. Dhe kanë thonë një fjallë se ulemat fitnet i shofin duke ardhë, e gjemati i shef fitnet duke shku. E për këtë shkak shumë herë kur disa hoxhallar i paralajmërojnë muslimanët për gabimet dhe fitnet që ju vijnë, ata si kuptojnë edhe i etiketojnë me lloj-lloj etiketash derisa të ndodhet fitneja dhe të kalon e pastaj thot halal vet kohë shumë për para ja ke pri punës e na mendum keq për ty atëherë e tash doli se pas ke qenë vizionar lartamas shumë për para i pas ke pa punë. Edhe kjo është detyre ulemave, detyre hoxhallarve, detyre atyre që janë vëndu në pozicionin e udhëheqjes e xhamatit. E kur hoxhallarët flasin për fitnet dhe mundohen xhamatin, sidomos pjesën e ri, pjesën e re të xhamatit të edukojnë që mos bien në fitne, jo çdo vjen mirë xhamatit, sidomos trive. Jo çdo vjen mirë. Mirë se nuk i pëlqen xhamatit sot ose pjesës së re të xhamatit, kjo s'do të thonë që na nuk duhet mi dhon këshilla. Pse? Se çdo prind e din. Edhe fëmia kur se muret, edhe jep mjeku ilaçin, vjen prindi mi a dhon ilaçin e se don. E prindi e lënë nuk e jep ilaçin se i vëm fëmia se do të se du. Shihen e ka të keqe, s'po du me biket ilaç. A e lënë ti pa a dhon ilaçin a? Se dhimë të është fëmija, s'po dhënë i loqë, edhe s'po dhënë fëmija, s'po ja jatë. A e lenë për ja dhënë i loqën, apo e merë me zorja e për i loqën. Zakonisht, ndohë që me zorja e për i loqën, pëse se na edhim, prindërit, matë vjetrit, matë mdhejt edhim, se fëmija nuk edhin rëndësin e sëmundjes dhe rëndësin e i loqën, nuk edhin. Dhe për atë shkak, aja refuzon, edhe aja nuk dënë me përdorë. Edhe kështu ndohë të ndëruar, edhe në fej, shumë herë kur na hoxhallarët mundohemi mi adhoni ilaçin xhamatit, atyve që janë të ri, ata se dojnë, ama na kina mi adhoni me zorë. Kina mi adhoni me zorë. Pse? Pse e dojna si baba e vladin e vetë? Pse e dojnë si baba e vladin e vetë? Pse na dhimet, si kur se i dhimet babas e vladin e vetë? Wallahi o billah. Nuk e bëjmë këtë vej për na për sy e faqe. Se fundi të Allahu takohemi dhe dalin shesh të gjitha sekretet që i kemi zemrat tona. Se na jemi musliman, jemi besimtar, besojmë ahiretin, besojmë ditën kur do të dalin shesh gjose që i kemi në gjoksin ton. Ande nëse unë sot ju mashtroj juve me këtë fjalë edhe bëj demagogji, ka kur do të dalin shesh e vërteta. Andaj edhe në dunjan para se me dalin shesh e vërteta në ahiret ka me dalin. Pra shkak, na mundohemi mi dhëmë të këshila për me rujt gjematin, për mi rujt musliman, për me rujt gjdo musliman. Se gjdo musliman edhe ma i lishti, edhe ma i dopti, edhe ma i keqi i duhet umetit islam. S'kemi na musliman për me gjujt. Nëse dikush menon se ka shumë musliman e disa mi nxjer nga ehli suneti, e disa mi nxjer nga ehli kibleti, na thëjmi që aje ka shumë gabim. Se na s'kemi musliman me gjujt, s'kemi musliman me fug, s'kemi musliman me distancu, s'kemi musliman me diferencu, s'kemi musliman me ilon jashta suazave të ehdi sunetit dhe të muslimanve. Se cili na duhet, por, jemi dvedishëm dhe edhim, se rruga që qënë të Allah është një, është rruga të cilë në kam su Allahun Kur'an dhul Gjelal, dhe për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem sunetin e ti, rrug tjetër nuk ka. Dhe se cili që dënë me gjetë rrug tjetër, apo me shpikë rrug tjetër, le të dinë se ka me gabu. Trash ka me gabu në dunja dhe trash ka me gabu në akhiret. Wa anna hadha sirati mustekime fe të tërju.
ولا تتبعوا سبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Kjo është rruga e Allahut, këtë rrugë ndjekni dhe mos ndjekni rrugica që largon nga rruga e Allahut. Kjo është porosia që va jep Allahu nëse jeni, nëse doni të jeni të devotshëm. Dhe këtë fjalë të Allahut e ka zbatuar konkretisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka marrë në krah dhe ka bën një vit të gjatë dhe të drejtë, edhe në djathtën edhe të majtën ka bën rrugica të shkurtra, e ka thënë kjo është rruga e Allahut, këtë rrugë pasone. Këto në djavë dhe të majtë janë rrugica të shkurta, këto mos i pasoni se në kryet e gjdo rrugica është nga një shejtan që i thret njerëzit ti largon nga rruga Allahu Dhul Gjelal. Këtu na imi të bindun dhe kemi të qartë se rruga që qënë të Allahu është një, është rruga e Kur'anit dhe sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Mire po, shumë është me rëndësi se si do të cilën me të gjithë ata që nuk i njojnë këto regula, që nuk i din këto mësime, që nuk kanë përvojë në udhëzim, që Allah s'ja ka nisë me kuptu si duhet fen. Andaj du t'jemi shumë të kujdeshëm, shumë të dishëm, kemi dhemshuri dhe dashurin dhe tyre, nëse dojmë që qasë jonë dhej davetit dhe komunikimit me muslimant, tjetë në nivelin e duhur. E dini që ka ndodhi para një muj, në lajmërun nga ambasade Holandës, thënë, vjen një delegacion i akademikëve nga Holanda dhe don të bën një takim. E kishim planifikuar me vizituar Maqedoninë, edhe me vizituar disa institucione, edhe individ. I thash, mirë se vin, nuk është problem. Tha shtunë në ora 11, prej në ora 10 dhe në ora 11 e ki takimin me te. Thash në të vend, e kam zyrën këtë vend, qarshi, mirë se vjen. Ishte njeriu profesor doktor i fesë islame, kishte mësu në Siri, kishte mësu në Egjipt, kishte mësu në Emirate, arabishtin e fitke perfekt, por nuk ishte bo Allah musliman. Jep ke mësim më një universitet për universitetive shumë të vjetra që është studiot islami, që një vitin 1936 kanë botu një libër që quhet Leksikoni i Hadithit. Ata orientalistët e ati universiteti, paramdojnë, 1936, një libër që dhe riflekt para se me dal interneti dhe kompjuterat, ka qenë libri kryesor që djetarët e hadithit e kanë përdor për mi gjetë hadithit në për librat e hadithit, se leksikon, e ki një fjallë edhe da e të tëkon se cilë libër gjinët e hadith. Prej nëndë vëllimeve, e kanë bojë jo musliman orientalista. Nese, u qelë muhabeti, po flasim dhe one po mundona me isharu se si muslimant një historin islam e kanë dhënë shembul të tolerancës me jo muslimant që kanë existu shtetin islam. Shembul në Siri, në Jordani, dhe mund në Egjipt, se si muslimant nuk kanë bo zullon dhe padreci. O tha, e ditë qka mu sëmë të sënë kjo tem. Tha, one po du me folë për një tem që muslimant me zveti pëse zbëjnë. Lehet e atë muhabet muslimantët dhe krishtet. Musë më intereson. Tha, une jam profesor në universitet, vinë në zanës të musliman, marim sim të une, dhe une kuptoj se ata me zvetis janë mirë. Tha, për që këtë temë, tha, po du me foli, jo për muslimantët dhe krishtet. Dhe do të kena problem komunikimi muslimanit me muslimanit. Dhe do të nuk është më problemi komunikimi muslimanit me jo muslimanit, se dhe kjo ka nevoj për trajtim, edhe për analizë dhe për sharime. Ama ai po thot, unë po du të mësoj për juve komunikimin e muslimanit me muslimanit. Andaj, kur flasim për fitnën, du të them se fitnëja muslimant i godet në dy drejtime kryesore. Drejtimi par, fitnët në fe. Edhe kanë matë fështirat, edhe matë rëndat, edhe ma të damshmet. Fitnet në fejt, ma të shtirat, ma të randat, edhe ma të damshmet. Qa dhe më thonë fitnet në fejt? E para, fitnet në fejt dhe thotë mësë me njohë fejt të anë. Edhe këtu kemi të popullion shqiptar një pjesë shumë të madhe, shumë të madhe, që nuk e johën fejt hiqë. Dhe më asë shahadetin se din, që është minimumi minimumit, zotë pa shahadet s'ka din, s'ka islam, s'ka iman. Kjo është fitnë në fe,
Andaj një prind që ndodhë që në antartë e familjes ka diken që zdin shadet, zdin namaz, zdin Allah, a i shpi ka një fitne shumë të randë, që nëse nuk punan për ta largue, do të vunë me të ndunja dhe do të vunë me të ahiret. Fitën fe, pra filloj ka me mos njohin e fes. Edhe këtu pastaj mos njohin e fes është kategori, kjo që e përmenda është ma e randa, po edhe mos njohin e regullat të abdestit, mos njohin e regullat të namazit, mos njohin e regullat të agjërimit, mos njohin e regullat të zeqatit, mos njohin e regullat të haqit, mos njohin e regullat të respektin dhe prindreve, dhe nanës, dhe babës, dhe ulemave, këtë kjo është ignorancë. Edhe muslimant kanë nevojë që me pas parasysh këtë pikë. Mirë, dikush mundohet me mësu fen, ama ka keq kuptim të mësimeve të fesë. Edhe kjo është fitne. Se e shtërngon ku s'duhet, apo e liron ku s'duhet, se dyjat janë probleme. Se na ku flasim për ekstremizmin, ekstremizmi do me thonë ekstrem, do me thonë qosh, skaj, a shifni? Që që ki qoshi? Është ekstrem. Ekstremi si të majtë, si në gjatë është ekstrem. Si qoshin gjatë, si qoshin të majtë është ekstrem. Andë si teprimin fe, si paksimin nga feja është ekstrem. Edhe na fatkesisht kemi kësi raste. Bile ju këtu në ekranet televizive keni një shembull konkret që një grua që flet në emër të islamit, ajo nuk ka lidhje me islamin. Se është ekstrem nivelin tjetër, sa e mundohet me paraqitë ekstrem, ato gra që mlohen me shamia. E vetë që smlohet me shami, dhe në ekstremin tjetër, që është do më thonë jashtë a regullave të fesë. Andë ekstrem është e djathëta, ekstrem është edhe majta. Dyjet e në ekstremizma. Na jemi umet mesatar, vë këdhari ke gjallë nakum umeten vësapa. Dhe shtu ne ju kemi bërë umet mesatar, të matur dhe të drejtë, ka thonë ulemat. Umet të matur dhe të drejtë. Kjo është umet mesatar. I matur dhe i drejtë. Wa khairul umuri al-wasat të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, punë të matë mire janë ato të mesmet, të maturat dhe të drejtat. Këtë kuptimi fes, edhe kjo po shifët, muslimant, disa tri të entuziasmuar që e kuptoj originën e entuziasmit të tyre dhe e kuptoj, dhe do më thonë e arsyetoj entuziasmin, burimin entuziasmit. Se kuptoj se ata e kanë për gjelozin që kanë për këtë dinë, për këtë fejë, dhe kjo është shumë regull. Mire po, entuziasmi dhe gjelozia për fejë asë njëherë nuk duhet të bëhet shkak që ti nëzitojsh procesin. Se nëzitimi i procesit do me thonë dëmtimi procesit. Edhe kur sot umeti islam fletë për do problemet mëdhajat muslimanve, a Allah s'ka fillu e me regullu problemin e shahadetit dhe problemin e namazit. Hala me namaz si kemi zgjidh në punt, e flasim për pun ma të mdoja, u themi ka dalë më së nëzitoni. Herët është kjo pun dhe kjo muhabet. Jo pëse nuk e dojmë në atë qëllim, ketë e dojmë. Nga thelësia e zemës e dojmë, por nuk ka ardhë koha. Edhe të va bini shembul, sot duke esë me kërja ka dhesha një vlaut apo dje, a e kini po, në pranverë, kur gjelbron pëmët, edhe kur dalin pëmët jeshil, të gjithë fëmijët e tonë me vrap shkojnë të marin kumllat e jeshilta dhe kajsijat e jeshilta. Qëtët baba? Edhe na kujna konë dvogër kështu kina vepru. Gjithë. Baba i thot e vladit fëmijës vetë, ma be birë se atën të jeshilta të bëjnë damë. Fëmija prej me rakut që ka për me pas pëmën ndorë, për me pas frytin ndorë, nuk e ngon babën, shkon edhe han pëmën. Edhe mush gjepat, e keni po, keti mush në gjepat me kumla me kresia. E baba i thot, ma be birë se ato janë të jeshilta si janë pjek alo. E por, e dyta, nëse janë jeshil, kanë me të botë damë. Fëmija e ngon babën, nuk e ngon. Kështu ndodhë përsëri me një pjesë gjematit të ri, themi na, o vlazni, o gjemat, o të dashurit tonë, o kënaqësia e shpirtit dhe synit tonë, moni, mos nëzitoni me i vjerë frytet se alo i e shil janë. Ska me dhim të barki. Edhe kryt, vilem. Ai, nuk do në mengu babën edhe të shkon në pësheft, i merë ato i mu zhjepat, edhe me në që ka botë mirë. Kështu
Kjo është puna, se ai nuk e kupton fëmija si fëmi, se duhet pak me bo sabër të pjekët pema, masene edhe ma e mirë, edhe pa dam, edhe ma e shishme, edhe pa dam. Që këtë ma themi na musliman dhe sot gjithë umetit islam, kudo që janë ata, sidomos trive të popullit ton shqiptar. U themi, mos i hani kumbllat e jeshilta, bëjni sabër dhe të piqen, se kur të piqen dhe të bojnë ma të mira, dhe të bojnë ma të lezeshme dhe nuk do të tjenë të damshme. E ata na thëjnë, abe bob, ta provoj pak. Mirë po, me hangrë një kumull të jeshilt, ta prish bakun tanë vetëm, me bo një vepër të gabu me fetarisht që se ka kohën, për e dëmëton shumë rand umetin dhe davetin. E ajës po të vjen ty pasaj me thonë shabone, po vjen neve me na thonë që apo bëjni. A do bëllën ju ha gjallarë, shtu për imësini. E na po themi, jo për ata, asë një herë, jo për ata, e themi për dinin, e themi për Allahun, e themi për umetin, e themi për ju, mos i hani kumëllat e jeshil të bëni sabër, shpejt do të piqen ato. Nëse dënti mu marë me atë kumëll apo me atë kajsi, e di qka dush me bo, kire ujitë herë pas herë, kire gjuj pleh herë pas herë, kire largoj e barin rëthrojnë herë pas herë, kire shartoj si të ka nevoj, kire krasete si të ka nevoj, që këtë punë bëni, mëse ha, desat piqet. Salafu ka bogati. Andaj keqë kuptimin fe, dhe më dhonë i ka këto parametre dhe analiza. Keqë kuptimi fazëve të zbatimit të fes është fitnë në fe, se janë njës kulmit për evnu temelin, evnon dritarën për evnu derën, evnon tranë kulm për evnu muret, nuk bëhën shpija ështëto. Allah në kuran thëtë fëtë të lëbujute min ebu abiha, hini shpijave ka dera, jo ka o gjaku e as ka dritarja. Kështë në mësën Allahu dhu gjallë, fëtë të lëbujute min ebu abiha, hini shtëpija ka dera, edhe fes hini me ren, kadal kadal, si t'ja nisish me ujum, si t'ja nisish paren, ajo të rëndon, s'munësh me e bajt, kur të rëndesh vetën sa s'mundët, ki me lonë ketë. Kjo i njënë, cikur se ati punëtorit që gjatë kohës ka punu, edhe u ka, e ka gjithë një punë, të është për me rakit masë e ka gjithë punën dhe ka me fitu pare, shkon i thot ai punëtori, du është mi majtë ka 20 kilë në shpinë. Ki thot nuk ka 40 i majtë vesh, vesh punoj. Edhe janis ka 40, ka 60, 2 ture i bënë, 3 i bënë, 4 të në hungjët edhe mos në qohët. Jetë edhe kurizin e prishë, edhe trupin e lodhë, edhe parët së një mërë. Edhe hymja në fe me 60 kile më njëherë, që si së mund është mi bajtë është e njëta. Kur të marrë shhujon me hinë fe me 60 kile, ki me lonë shumë shpetë. Hini kadal kadal të sej feje. Thëtë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, inë ha dhe din me tin, fe u gilufi i birit, kjo fe është e fortë. Hini në te kadal kadal, hap pas hapi, len ju shadu ahadun dina illa galebe, se çdo kush që mundohet me shtërgu fen, feja ka me dominu, ka me mujt atë. Edhe ka ndodhë një histori islame të ndëruar gjemat, ka ndodhë që kur dikush është mundu me shtërgu fen sa zban, ka ardhë momenti me u largu me praktis këtë fen edhe me lonë atë. Kjo ka ndodhë një historinë e kalume dhe ka disa raste një historinë moderne dhe të njerëzve që janë mundu mi ka përci ha fazët e fes, jo më rend po paren. Pin 5 me kësien 15, pin 15 me kësien 50. Ajo që na themi gjithë pjesët e fes janë të rëndësishme. Nuk themi që ka pjesë pa rëndësi në fej, hasha o kella. Çdo pjesë e fes, çdo farz, çdo sunet, çdo mustahab është e rëndësishme. Majnë men, këtë janë me rëndësi. Nuk ka punë pa rëndësi në fej, ama kanë një rëndë. Edhe hoxha e përmendi, renin me respektu, vetëm. A dhe për nga meri sallallahu aleyhi sallam për me atregu renin e fes, Muadh ibn Jebelit, Ebu Musa Eshariut, Ebu Dherrit, që i dërgoj në Jemen për t'i thirë jemenasit në fe, që ishin ehli kitab në atë kohë, krishter e hebrej, u tha inneke le të dhebu ila ehli kitab, felekun awwalu ma të duhum i lehim kelimetu la ilaha illallah, ta poshton të një popull nga e kitar të libit ehli kitab,
letjet puna e parë të cilin kemi thriti ata fjala la ilaha illallah mëren nisja pi themelit nisja pi bërthamës nisja pi rojnëve fjala la ilaha illallah ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها شيم اللي فيال سمير فيال لا إله إلا الله وشيم اللي نبيمس شرائن تكا ثيل ضوض ديك تكا لار نشيل أذيب فريوتة واجدمشت نسيا بي رائنبا نسيا بي أسينسس نسيا بي تميلت فإن قبلوا ذلك منك أن سأتاف منك فعلمهم أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات سيأتي وسأ الله وقبو فارت بس وقت نماز اشتو مرات بقيش تنيران نشكي يمناز بم يامسو مسيلة فوندت إذا كان دول تبيمة المسلمان وتري هابن تيمة ودبات والله وبالله ناس يجالار نكيم سيم فاكولتات إذا تك علمات Nëse i lezojmë vet i mrimat o mesele mi po, mesele shumë qosh, edhe shumë thell, që nuk janë për ogjallar, jo më për gjemat. Atrit ullën në për tubime të ndryshme, edhe i hapin temat e meseleve, që janë shumë thell që ta ben liba mena, o shumë zamet mi gjithë, dikush i qelë me qëllim ato mesele dhe ato tema. Për me largu umetin islam, nga daveti dhe ecja për para, mu fillu mu marrë me vete. Filoni a është bidaqi me këtë fjala, për nuk është bidaqi. Filoni a ka bo kufër me këtë fjala, s'ka bo kufër me këtë fjala. Filoni me këtë fetfa a ka bo kufër, apo s'ka bo kufër. Kujt i ka me të kjë gajle, i ka me të dy gjematlive, tre të rive, që dje ka fillu mu falë, tre mesele si kanë su mirë, alo i badetin se kanë susi duhet, miren me imanin dhe takvallëkon dhe dijen e ulemave dhe hoxhallarve. Pa dyshim që është fitne që kjo, që të largon nga ibadeti. Që të gënë, andaj ju them, pa kanë thonë shumë takime dhe ju e po halë amanet, majnë e men të ndëruar besimtar, të ndëruar vëzër, mësoni për i fes, mësoni për haxalave që të mesele që vashtojnë dinin dhe imanin, që vështin me bo i badet ma shumë, jo gjibet ma shumë. Nëse une si hoqë, për e marë përsi për vete me folë, nëse une si hoqë jam sebep juve me ju mësu gjibet mi bo tjerë, edhe ju mu marë me imanin dhe sunetin e tjerëve, e jo me imanin dhe sunetin tuj, mësi mirë një lafët e mije se gabim janë ato. Janë gabim, bëne hoqë atë njeri që të ashtën imanin, që të aknash zemrën me iman dhe që të ashtën ibadetin, mëse bën hoqë atë njeri që të ansmund zemrën dhe mendjen dhe të largon për ibadetit, edhe kur me të këbir Allahu Akbar, mëse me menu se këtë dalë para Allahu të gjelar, menon se qka më tha filoni dhe qka i thash filonit. A nuk është kërë vërtet pashë Allahin, le dalë të më thëjë dikush që mirët me kësi muhabete se nuk i shkon mendja namaz për këto muhabete. E kemi kalu edhe na këtë fazë, vlazis, s'flasim për havaje, për përvojës për flasim. Fitne është për zemrën dhe mendjen tonë të më marë me imanin edhe me dijet edhe me punët e tjerve. Miru me dijen tonë, me imanin tanë me punët e tuja. Se fundit para Allah, se se kina me dalë veç e veç. Zbëj dobi asë unë e ti, nëse jam konë hoxha jotë, asë ti mu nësi e konë gjëmatë jemë. Asë një si pojmë i dobi, veç nëse tim ke porosit për hak dhe sabër, dhe unë të kumë porosit ti për hak dhe sabër. Atër po. Keq interpretimi i fesë është fitne në fejë. Kjo ke keq zbatimi i fejë fazër këtë përzijë në fejë. Halati kësa ki fillu me vërsu fejë për veti, bo është mufti. Edhe këtu në përëndim kjo shpesh ndodhë. Unë e kuptoj pse ndodh kjo punë, se mungesa e xhallarëve në shumë vende, në shumë qytete, në shumë kantone, dikush që ka filluar mu fal, e ka qenë një mjekër, ata që s'falën ose s'kan mjekër i thënë hoxha ti. Ç'është realiteti? Edhe tash ti e din se nuk jem për me dhon fetva në fillim. Ti e din. Ama i tortut vet si është kjo meselë ti diçka din, por s'e mos e duhet mu fal ti e din. Se 5 vakt namaz janë fasti e din. Edhe të fillim tut është i me folë për fenë. Se thunë se jam hoqë, që gjallat e kanë këtë punë. Ama i njëon i vetë, tjetërit vetë, i tretit vetë, kadal, tin që vetëja dhe nisë me dhonë fetëfa. Opa, një mufti i ri. Edhe ati që pa mësu. Për mrekulli, për një natë e për një ditë bëhat në mesin e ulemave. Edhe na themi për veti, nuk themi ulema, për veti. Që sa do pak
kemi kalu disa vjet në botën arabe, kemi pa ulema me sy, kemi nejt me to nuk i themi vetës ulema, i themi vetës hoxhallar. E ti pa mësu heq kur nisen u bone alim, u bone mufti, u bone i aft me gjuku për imanin tem dhe për kufrin tem, për meselet e mija dhe për qëndrimet e mija dhe për dijen teme dhe për meselet dhe sharimet e mija. Mos po jep shumë kosa, zë Allah i dashur. Qire pak punën, mëse ki gabim pak. Nuk është me kjo punë e jote. Edhe unë e kam thonë konkretisht dhe praktikisht muslimanve. Gjemati trinë veçanti më falni, ju për qeni matë vjetër, se unë e jam hoq pak me trit, kam ma shumë punë edhe muhabet, edhe ata më njofin, edhe unë i njof pak ma shumë për qatë, edhe aty më detona, se për ju qeni matë vjetër, me ndoj se ketë mirat i keni me veti. Inshallah Allah i veç, va vazhdojnë hejrin dhe bereqetin. Mësë e vetën sabaj, mësë me t'ik në gjami, se shka thejmi në këtë në gurbet, largë kam gjami. Largë ki gjamin, po edhe Bekiri është 2.000 km larkteje, po ti për natë me bën gjibet. Për e marrë vetën temë që shembol, jo që dukosh më përmenjë, sosh më rëndësi. 2.000 km larkë ti s'pëllodhësh, s'pëpëmunon ajo që ti për e bën gjibet. 30 km gjamia larkë, nuk i vakë me dalë sabaj me formë gjami. O, lavë jemë, së e zemën tonë një badet, a gjërot tonë tente, jepë sadaka, se kejtë të ngurbet, kan musliman, s'kina pares, rogas për na mjafton. Edhe ne kuptojmë këtë situatë se shohim edhe lexojmë. A ma dini pse s'kini, s'u mjafton me parat? Se pak jepni sadaka për çat. I nivo kopraca u ka një dynjë në zemër, edhe zguxoni me shtit dorën në xhep, se si tash shish dorën në xhep, ka xhortni. Jep sadaka, ta shton Allahu bereqetin e pasurisë tone. Edhe të mjafton edhe ato 3000 4000 franga që ti i merr. Edhe të bëhen shumë. Edhe të bëhen shumë. Mësoj e vetën tonë me dhënë sadaka. Mësoj e vetën tonë me ubusqesh muslimanit. Mësoj e vetën tonë me mësu muslimanin ka hajri. Mësoj e evladin tanë. E tash, kur iqmi në matri, s'kishmi evlad, prejshim edhe shkryshim. Tash, kur u bom familje, u bom evlad, në kanë hi evlad në shkollë, e shovin se saran kana me bo tërbi evladin. E deri dje që ti flak pe goje për vllavin tan, për babën tan, për migjën tan, për filan hoxhën, se e vlat si ka bo tërbije. Ta shte, a, ka na konë zamet. Ta shte, na popojnë a ma vetë, gjithi di kjo ma vete. O, hoxhë, gjari për më shkon shkollë, për më jepi shkollë, për thot, a e kam vro zotin, a, të ndodhin ma vete të ju këto. Sa i mësën për isën, a lejë, selam, ati si pas besimit krishter. A i tjeti thot, gjari, u bo shkollë mes me tash, ato e marrin pushime, e marrin rekreime, unë si talo me ta, ma prishin djallin, që i dhëtë e kanë qikën edhe ma keqë. Edhe e shëfë se kanë shumë zamet, edhe kjo është një temë që duhet me trajtu edukimin e fëmijëve tonë në gurvet. Se qka i duhet pasunia, qka i duhet shpia, qka i duhet në parat e vladit tonë, nëse s'ka din edhe iman. Ande e shëfë që kanë zamet, pra thamë shtej i badetin, mëse e thejnë si duhet, miru me zemën dhe vetë vetën tëne, kryon një klim të imanin shtëpin tëne, mjafton sukses për ty, umeti islam ma shumë për tje nuk kërkon. Bërë ki punu për këtë umet, kur tje ki bërë tërbije vetën tëne, edhe familje tëne, zëtën Allah në kërën kërën, ku e më fusekum e ehlikum nara, rune vetë vetën dhe familje të uen gazion me gjenimit. Kjo është kandi pari fitneve, du të përmendi veç edhe shkurtimisht, e dipë se ko është bo pak tepër, kandin e dytë, fitnet familje, në raporte qëqërore, buri me grun dhe gruja me bur, ka fitne dhe telashe, ka mos marveshe, jemi të vedishem se neve në atrasin hoxalarve në telefon, në qënë SMS dhe në qënë e-mail dhe në kahën. Pse vinë të probleme? Pse zidim obligime që kemi ndë njëri tjetërit? Si pas asaj që në mëson Kurani dhe suneti për nga meri sallallahu aleyhi vesem. Edhe aj që falet ka probleme grun e vetë, edhe aj që s'falet. Edhe e gru që falet ka probleme grun e vetë, edhe aj që s'falet. Pse vinë të probleme për shkak të mungesës se dinit edhe imanit, për shkak të mungesës e njohjes e fesë shëpia tona. Dy, kam problem prindrit me fëmit e pa udhëzum. Baba u ka udhëzu, ka fillu me falë namaz, gjamin e viziton për djali se dhe në gjamin. Djali gjithnat kafe, qika i veshet lakuric, i gjveshet i zvan, edhe fitne në familje, fitne në vlad, për të bon Allah e vladin ta në fitne së për të lera hat, gjithnatës për të zëgjumi, fitne. Duhesh me ditë si me kalu këtë fitne dhe këtë telash dhe këtë problem. Në anën tjetër,
fitne kanë fëmijët e udhëzuar me prindërit e tyre që nuk janë të udhëzuar. Gjali falet, çika falet, kanë gale halalin dhe haramin, baba se ka gale s'do me një heq. I thët e vladi, i thët gjali, o bab haram be kjo pasoni, qka e ki gale ti, unë e kam përsi për këtë punë. A lipti me hangrë dhe me pi, unë e që shpitoj si më të hi në haram. Kanë fëmijët problem me prindërit e tyre, nuk din me gjetë gjutë përbashkët, nuk din me gjetë gjutë komunikimit, ai në shmajt kinë djath, asë njëni të mund të marrë me disë. Problem kjo është fitne, së është qëtësi në familje kërka kësi mos marveshe. Edhe, që ka ndohë pastaj problemi, kategoria e 4, është problemet mes njerëzve shoqëri, në punë, në dyqan, në qarshi, në kojshi, dëmonë jetën shoqërorin, në gjami, bilën vinë, di musliman me pini kafe, një qaj, në kafe zihën me zveti. Së në mirën vesh me zveti, idhnohen me zveti. Kjo është namaz me bo, kjo është me u pa me një musliman, i dhosh me vllavin tanë. Fitne në raportet tona shoqërore, pse s'dina me komuniku njëri me tjetin. Allahu kur an thot, kulu lin nasi husna, njerëzve thunu fjalë të mira. Edhe thot Allahu kur an, itfa asajet e billetihi ahsen, të keqen theme ma të mirë, fe edhe lëri bejnë ke u bejnë, adavat e kanë në waliun hamim, do të qojsh se ajme të zinti ke armeci, kam u omiku jatë ma i mirë. Që këta janë fitne që na i kemi, serdhë rejnë mi përmen se si du cilëm i në fitne, por mi afton të din për mesmeran të, mi afton të din që të largohemi për tyre, mi afton që të qelim syrin e zemrës, syrin e zemrës dhe të balë dhe të shohim qartë gabimet dhe defektet, se muslimani nuk lejon mu kafshun nga një gjarë për në dy herë, du të me konë si qelë edhe vigilen, mës me u këthit një din gabim shumë herë, por me marë parasysh këshilën dhe porësin, dhe me mush zemrën e ti me dijet e dobishme dhe veprat mira fundit, fundit jome la jen fa umalun illa, jome la jen fa umalun ula benun illa men eta Allah bi kalbi selim sa dit zbën dobi as madhe as e vladi as ma betet boshe që i ke bon a dit bëjnë dobi vetëm se zemrë e shëndosh që e ke mbush me din edhe me iman edhe veprat e mira që e ke mbush imrin tan me tok e lusim Allahun dhe gjelal vazhdimisht në mbron nga fmit fitnet e ndryshme se pengameri sallallahu alaihi wasallam zakonisht lutej dhe thoke Allahumma na'udhu billahi min nafitani ma dhahara wa ma batan o Allah na ruaj prej fitneve që duken dhe ato që nuk duken. Edhe kam mësuar musliman që namaz me lut Allahun me ruajt prej fitnet e ndryshme, edhe ne kemi detyrë dhe obligim që lutim Allahun të na mbrojë prej fitnet e ndryshme, ato që i dimë dhe ato që nuk i dimë, ato që i shohim dhe ato që nuk i shohim, dhe lutim Allahun që të na mbush zemrën tonë me iman, lutim Allahun të na jap dijet e dobishme dhe veprat mira. E lusim Allahun të na jap sinqeritet në fjalë dhe në vepra. E lusim Allahun subhanahu wa taala të na jap bereqet në dijen ton, pasurinë ton, familjet tona, në veprat tona. Lusim Allahun të na jap khair në dunjë dhe në ahiret. Wallahu taala alam. Wa sallallahu ala Muhammedin wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ne bëni halal hoxhë efendi dhe xhamat pak e zgatëm, mirë po tema është shumë e gjatë, Allah ka shumë sene pa u thonë, po me kaq po mjaftohemi.